Mister Rezidili, për shëndetje sërish, tashmë jemi në kuzhinën tonë, në ambientin më të çlirët edhe në momentin më të këndshëm, ku të gjithë duan të shohin dhe janë kurioz se, përveç faktit që ne zbuluam ku do të shkojmë sot, do të shkojmë në Shkodër, si do të na çojë zonja Tefta në Shkodër me recetat e përzgjedhura. Zonja Tefta, mirë se të gjej. Punë të mbar, shoh që je prekupuar ti bësh gjërat sipas traditës pa, dhe të përzgjedhim ato gjëra që ndoshta jo të gjithë nuk i dinë. Apo jo. Sa është problem dhe përzgjedhja recetave, apo jo? Po, sigurisht që është problem, pasi janë bërë të njohura tashmë, kur themi që kemi një pjatë nga Shkodra, gjithmonë themi kemi krapin e Shkodrës, apo jo, e tavën e krapit. Apo të spigjen, mbërsira. Nga mbërsira. Por nuk janë vetëm këto të dyja, ka dhe gatime të tjera, të cilat ne do t'i shohim bashkë, është një gatim apo një recet me një emërtim shumë interesant, lakuriq. Lakuriq, po. Do me thënë, ri e mendohesh, çdo të thot kjo. Çdo të thot kjo gjë. Nuk është gjithë tjetër, veç se një, si të thuash, një lakror apo një mbërsir, një mbërsir e gjveshur nga petët. E hapur, po. E gjveshur nga petët fare, do me thënë, nuk ka petë, prandaj dhe populli ja ka dhënë lakuriq. Se zakonisht, ne themi që hapi petët byrekut, ndërkohë që këtu s'ka petë fare. Këtu s'ka petë fare, po. Edhe kjo është shumë e vërtetë që s'ka petë fare, sepse nuk kanë shkodranës se çfarë petës të hapën, të hapin, sepse janë njerëz shumë të pasër, shumë të çiltër. Janë shumë të hapur. Shumë gentil. Ka të bëjë me natyrën. Janë shumë të hapur, po. Edhe unë i përgëzoj për këtë dhe njëkohësisht dhe i përshëndesë, se gati-gati janë bie Shkodrës. Po, po. Sa vite keni jetuar në Shkodër? Po kam jetuar goxha, domethënë që nga vitet 55 deri në 65-ën. Pra një 10 vjeçar fëmijë. Gati 10 vjet, domethënë që jo pak. Që fëmijë që nga klasa 2 fillore e derisa ka marrë të mesmen. E pas ke luajtur në brato shkodrane. Po mos ngacmo shumë se unë për lotem pasi kam kujtime të jashtëzakonshme për Shkodrën. Ato lojrat në ato borët e shtëpive të mëdha shkodrane. Po, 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 po. Tradita e tyre. Mirë. Por unë dua të them edhe diçka tjetër që këto receta absolutisht nuk janë marrë në libra, por janë marrë pikërisht nga Shkodra. Në përmjet bisedave me zonjat Shkodrane. Në përmjet bisedave, apo me telefonatat, me shumë dashamirësi, shoqet e mia të Shkodrës, më dërguan recetat. Unë i përshëndes. I përshëndesim, pa tjetër. I përshëndes, pasi i kam pasur që fëmi në klasë, dhe deri sa kam baruar. I ke besnike deri sot, apo jo? Po, i kam deri sot. Po, si më i tha, do t'a japim ne, tha, me gjithë qef, zonja Tefta, sigurisht je futin klapa. Po. Se ne jemi shoqe dhe... Pa tjetër. Por që unë nuk duhet të flasë shumë se prekem, jam... Fillojmë nga puna atër. Atër, receta e parë lakuriqë, receta tjetër? Lakuriqë, po. Recet e cila ka në përmbajtjen e vetë. Kungullin. Kungull, shojmë, më po, jeshil. Kunguj, kuj, kunguj. Kunguj, ja, shkodrati thonë pak ndryshe. Kumuj. Kumuj? Kumuj, po. Në regu. Jeshil, sigurisht të zjedhu pak më të plot, të grinë në rende. Gjithashtu, vejzë, gjalp, miel, sheqer, qumësht. Po. Por, mund të bëhet dhe me vaj ulliri, dhe unë kam dëshirë të më ndihni, sepse është shumë interesante pjesa ku ne e hedhim në tavë. Në regu, do të shojmë, më shumë kuriozitet. Tregon edhe një farë modernizim të kuzhinës. Po? Po, mund të themi, kur ne bëjmë mbërsirat të ndryshme dhe duham t'i karamelizojmë ato, Shkodra e ka bërë prej kohësht. E ka bërë herët. Atëherë. Po, kjo mish i këtu të zhbën këtu? Po, do të bëjmë edhe një mish me nene gjik, ma di muam kujtohet në kopshet e Shkodrës, nene gjiku e majdanozi. Ishte i pranishëm, po. Ishte i pranishëm, ato nuk rinë në kur. Pa e mbjetë qepën, hudrën, salatën, jeshile. Gjithka që mund bëjnë obor. Dhe i bini nga, i meni nga kopshë. Pasi ka pasu shumë shtëpi private. Me obore të mdha. Me obore, me kopshë të mdhenjë. Atere, kemi mishin e qingjit, qep të njoma, pak miel, pak nerden. Nerden është salca që i të Shkodra. Një salca e koncentruar. E domates, e? Po. E domates edhe e specit. E specit, po. Kemi të cilën dhe mund të bënin vetë, nerdenin, gjithashtu dhe nene gjiku. Gjethet e nene gjiku. Atere, me këtë do fillojmë për para? Atere, ne do të fillojmë për para.
Unë them që të vendosim mishin, që të zije dhe ndërkohë merremi me kumbull pastaj. Me gjithë se të dyja i kemi çik delikate, se janë për në furë. Janë për në furë. Atëherë, çfarë na duhet? Na duhet talieri, edhe e heqim këtë mënjan, se shumë mirë bën se kulon. Ose do ta shtrydhi me duar. Në sito, sepse ikën ai lëngu i tepërt i kungujve. Po, më bëka përshtypje. Më bëka përshtypje se nga me kunguj jeshil. Po, e me pra. Me kunguj jeshil. E pra, me kunguj jeshil, po. Atëherë, do të bëjmë gati qepët e njoma. Një tuf qep të njoma. Kjo është një, ma di mua më kujtohet që kure bëni në Shkodër, edhe kumbullën e kanë pas përdorur, pasi e kishin në kopshet e tyre, dhe bënin dhe mishin dhe me kunguj. Me kumbulla. Kumbulla jeshile. Sa po të bëra, atëhere e presim në këtë formë. Është e vërtet që ajo që themi shpesh herë, vazhdon të vërtetohet në lidhje me atë që Ukraina ka një ngjashmëri shumë të madhe me njëra tjetrën. Për shembull, mishin me kumbulla unë mbaj mend gatuar shumë mirë dhe nga gjyshja ime. Po. Që është nga Ukraina që s'ka lidhje me Shkodrën fare. Shkodra e ka përdorur shumë zona e Mesares, Erseka, Kolonja. Shkodra e ka përdorur shumë të zavate. Edhe kumbulla. Po, po. Kumbulla i përdorni sepse ata i kanë pasur në kopësht. Edhe veç pistilit që gatuanin, që përgatisnin, që e bënin vetë, mbaj mend muret e avdit e Shkodrës, ishin me pistili, me tavat me pistil, që përgatiteshin. Dhe edhe gatime të ndryshme, ku përdore kumbulla. Sidomos, kur kishe zazavat të ëmbël, si që është qepa e njom, po kjo ndryshon një qik, është tjetër gatim, është gati-gati si shqetoj për metit. Ja, prap në gjashmërim e po, pikërisht, është gati-gati si shqetoj për metit. Dhe me thënë, një tufë... është e mjaftushme. është e mjaftushme. Them. Po ja hedhim edhe këto bishtat, se i japi një, me qënë se është dhe me nene qikun. Janë të freskëta, kështu. Edhe janë të freskëta, po. Mirë. Besoj janë të mjaftushme, ka që? Janë të mjaftushme. Edhe ne nuk do të bëjmë sasi të madhe. Ne kemi përgatitur recetën, në qofë se do një nga ambisat mund të... Mund të shfaqim në ekranë? Përgatisi, ne mund të shfaqim edhe në ekranë. Që ta shënojnë ambisat tona. Atëherë, zonja Tefta, cilën nga receta të japim në fillim? Të japim lakurishin apo mishin që të bëjmë të parë? Jo, tani të japim mishin, me qënë se kemi, dhe të alëm të zije dhe do merë me lakurishin. Atëherë, në fillim recetën e mishit, po. Dhe pastaj kalëm të lakurishin. Ja, mish që e njëgjim me në në gjikë. Po, për një familje prej 4-5 personash, pasi e dim që mishi mblidhet pak i qëngjit, 1 kg, qep të njoma, salc, mjell gruri, vaj ulliri, dhe nene gjikun, e kemi thënë, po, edhe gjetër e nene gjikut. Mirë. Atere, si procedur e kësaj e këti gatimi, hidhet vaj ullirit në tëngjere. Fillimisht në tëngjere. Po, hidhet në tëngjere, kalohet në qepa pak, sa të, jo të skuqe që të mari në gjyrë, por të filloj të... Sa të bjerë pak. Po, të bjerë. Pastaj do të hedhim dhe mishinë. Unë do të gatuaj si që ma kanë rekomanduar. Do t'i respektojnë të gjitha. Shkodra, si që bën Shkodra. I hedhim pak fare kripë, si që bëjmë zakonisht me qepën. Dhe lëmë qepën të situasht atë bjerë nga volumi vetë. Kemi prerë në porcione, mishin, marim pranë këtu mjellin, edhe salcën, e cila do në duhet pak më vonë. Pra gjithmon e ka urdisim, qepën,
Ndërkoh, furrën e kemi të nxehtë, e kemi lënë të ndezur. Po, furrën e kemi lënë të ndezur për të përgatitur lakuriçin që ne do të bëjmë me kunguj. Ne për shembull këtë lloj pjate apo recete, këtë për shembull e quajmë sheshor me kunguj jeshil ose të verdh, zakonisht e bëjmë, por kjo bëhet kur kungulli fillon të dalë. Pra kur është i freskët. Kur është i freskët. Atëre e kemi lënë sa qepa fillon të bjerë, si thua, nga volumi dhe të lëshoja të aromën e vetë të këndshme, dhe hedhim mishin. Ne kemi bërë gati, ata presim pak. Në porcione. Ta shkëpusim, e kemi prerë, po. E kemi larë, kemi titur me picetë. Një apra. E shtojmë këtu. E dini që na merë mallet dhe për këto lloj gatimesh? Po, vërtet. Na merë mallet, vërtet. Se gjithmonë duke... Gjithmonë, jo vetëm drejt modernizimit. Po, drejt modernizimit, vërtet, por ne kemi pjata tona të mrekullueshme, të cilat po t'i gatuajmë me kujdes, ka një shije të jashtëzakonshme. Ne mund të bëjmë një gjë, për shembull, që i gatuajmë këto pjata dhe mënyrën e servirjes e ndryshojmë. Ta ndryshojmë, po. Pra, vim pak më në kohë, por këto pjata kanë një vijushmëri në të gatuar. Nuk luan dot me këto. Jo, nuk kanë dalë kot. Të shtosh, të heqësh. Po, nuk kanë dalë kot. Se fitoja recetat të cilat i kam bërë vetë. Në rrethana të caktuara. Po, pikërisht. Dhe ashtu janë ruajtur. Kanë edhe madje shpjegimin dhe pse të veta. Pikërisht. Prandaj nuk luan dot. E vërtetës. Kështu që janë pjata të cilat kanë shijen e vetë, kanë kohën e vetë, është pjatë e cila gatuhet në stinë, dhe më thënë qofë për qingjin, që është koha që pjellin qingjat, është koha që qepa në energjiku lullëzojnë tani, qepa e njoma, po jo? Po. Lullëzojnë edhe e kanë përshtatur, e kanë përshtatur. Atere, edhe kjo, edhe mishi, nuk është se do të majë në një ngjyrë, por do të lëmë deri sa si tu ashtë avulloja i lëngu i vetë, i qepës edhe i mishit. Pasaj ne do të shtojmë mjellin. Do të bëjmë gati dhe ujin, mundësisht të ngrotë në mënyrë që të na bëhet dhe shpejtë. Është një pjatë e cila nuk është si pune supës që mund të serviret në sasit madhe, por pak, si temi neve pak dhe sak, vetëm sa të marim atë shijen e mishit, e? Po. Ujë është mjaftu shumë këtë? Po, shumë mirë është. Mishi qingjit bëhet shpejt. Është mishi vogël. Tani po. Tani, këtu ne do të shtojmë dhe pak mjell, dhe mjelli është në varësi të sasisë mishi që ne do edhim, apo që do gatuaj ambisa. Ja dhe mjellin ja hedhim. Mos vjen në i zanë dhe i thotë bol, zonja tefta bol, bol, bol. Apo jo. E ta zonë mirë, se këshu është mënyra, thotë zonja të Shkodrës, që edhe lëngu që do të lidhet, nuk do të bëhet kokrizë. Në fakt, mundohemi si të shmangemi atyre kokrizave, që të dali pastër, çdo gjë. Po, sigurisht, sigurisht. Ne bëjmë, për shumull, jo, ta sebape, ose mishin me lëngë, për shumull, që e bëjmë, e bëjmë në krajinat të ndryshme, dikush ja skuq mjellin, dikush ja hedhë, si që është po. Atere, pasi e kemi hedhur dhe mjellin, do të shtojmë ujin, do të shtojmë dhe ujin, duke e trazuar mirë, dhe duke u kujdesu që të hedhim aqë, të bëjmë aqë lëngë, sa të mbetet shia e mishit. Se mund të synojmë për shumë që të hedhim sasi uji,
për të bërë shumë, por duhet të mbetet sa, ajo shia e mishit, su që duke hedhur aq sa kemi gramaturën, edhe shia do të na mbetet. Ja, unë do të dëshiroja që të ishim këtu në tenxhere, ta shikonim. Po, po, është e ngjyra është shumë e këndshme, ha. Ngjyra e gjelbër e qepës. Ai mrekullueshme. Tani sa të shohim që pra sa fillon dhe e mbulon pak lëngun, pak. Sa ajo do filloj dhe të trashet, ha. Është koha tamam për zjerjen e mishit edhe për të trashur. Tani kemi bërë gati gjethet e nene Xhikut, të cilat do t'i hedhim pak më vonë, por unë do të thosh edhe pak fare mund t'ja hedhim tani. Do një gjethe, a? Pak që të marri atë shien. Nuk është ndëryrje në recet, por shia është kjo. Atere, Elëm, sa tjetë në gati në gjysë në zjerje, do të shtojmë edhe nërdenin, po, apo salcën që thotë. Salcën që kemi këtu gati, po. Në regull. Atere, kalojmë shpejt e shpejt në recetën tjetër, sa të na zihej mishi, që të shtojmë edhe salcën, dhe pastaj do të shtojmë edhe nene Xhikun që e kemi. Ja, pra ku e kemi. Atere. E kemi bërë paraprakisht gati. Po, pa tjetër. Kungullin e grirë. Mirë, kemi grirë kungullin, do të shohim në që formë. Unë kam lënë dy copë të cilat mund t'i gri tani, që t'i shikojmë së bashku me këtë rende në madhe. Dhe do t'a shtypim, ose t'a shtrydhim më mirë të themi, në mënyrë që ai lëngu i tepër, se ne dim që kungulli ka një sasi të madhe uja, apo jo? Në mënyrë që mos na i ujsoj, si thua masën. Ja, e kemi dhe të gati. Furën e kemi ndezur. Po, shumë mirë. Tani, bëjemi gati që të bëjmë dhe shtrydhjen e kungujve. Në këtë sit është praktike, pra? Po, shumë praktike, ja, kalkuluar, e shohim. Lëngu? Kulluar lëngu. Ashtë bëtej për që janë dhe të njomë tani të stimës. Atere, edhe pak, po, kalkuluar, ja dhe pak e shtypim kështu. E ndimon edhe kripa në fakt pak, pasi vërtet që është e ëmbël, po dhe kripa i bën shumë mirë, sepse nuk na vel kur ne e shijojmë. Ja, pra e shohim. Kemi atë tasin tjetër që do t'a hedhim masën. Edhe është shumë e thjeshtë. Masën është shtrydhur. Po, është shumë e thjeshtë, kaq. Kjo është. Një, pra. Edhe pjesën tjetër që është ajo. Besoj mi afton për... Po, po, pa tjetër. Për ato që nga nevojitet ne. Atere, i heqim këto. Ja, pra, e kemi gati të gjithë për sasin. Tani, në një tenxhere, do shkrim pak gjalpin. Do t'a bëjmë me gjalp, edhe me vaj ulliri. Si pas mundësis tonë zonjat, kush e ka mundësin, e bën me gjalp, kush e ka e bën dhe me vaj. Ja dhe gjalpin. E kalojmë pak të këtej. Aroma është e mrekullueshme e mishit. Në regull. E trazojmë dhe njëherë. Pra në gjysëm zjerje të mishin e do të shtojmë edhe salcën, këtu. Po thuaj se ka zjerë, ja dhe salca. Pra pak do të shtohet me salca? Pak, po. Do me thënë, nuk do të marrë ngjyrë të kuqe. Pa, e kuptoj. Nuk është se merr ngjyrën e salcës të kuqe. Kjo është më tepër për shije, ëh. Jemi në rregull deri këtu.
Mendoj se jemi në regull. E iqim edhe këto e vendosim tu. Vendosim gjalpin në regull. Majmë një tas tani ku të rajmë vezët. Ja ku i kemi dhe vezët këtu. 4 kokra? 3 do t'i jedhine. 3 do t'i jedhine. Po, në 1 kg kunguj, 3 vezë. Ne do zbatojmë recetën e zonjës. Si që ne e kanë dhënë zonjës. Si që ne e kanë dhënë. Një rajë thjesht me pilluë. Po, pa tjetër. Pra jo rajë me ato rasën elektrike forte, kështu? Jo, jo, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj, një rajë të thjesht fare. Po, nuk ka nevoj. Majmë dhe mielin, këtë eqim, edhe sheqerin, e majmë pram enën. Ndështojmë këtu 3-4 lukë sheqer. Të kungulli, ja? Të kungulli, po. Kripënja kemi hedhur. Ja odhëm në momentin që e shtrydhëm. Po. Do të shtojmë këtu qumështin. Do me thënë jo më shumë se 150 ml. Mund të marim pak një fidxan, që ne dim që fidxani është dhe 180 ml. Fidxan qaj, po. Dhe gjithashtu, mjeli do tjetë po në masën e sasisë qumështit. Në regu. Pra e kemi më të letë kështu me fidxan qaj. Po, e kemi më të letë. Ja e masim dhe këto. Sigurisht që kjo është e... është provuar ajo logaritur. Po, po, është logaritur. Shtojmë edhe qumësin. E shtojmë këtu. Dhe veza. Dhe majmë tavën në cilën ne do të bëjmë... Përgatitjen. Mos është gjithë tava këtu? Vetëm, po. Do përdori maxi tepsin. Po, maxi tepsin, po. Me grimca grimë. E shikojmë dhe pak me sy, duke logaritur edhe sasine e kunguive, që mund nga lëngëzohen, do të bëhet një masi qule. Gjelpin a u shkrim duke? Po. E iqim dhe gjelpin e vendosim këtu. Do t'i jedhim dhe pak brënda. Nja kjo është. Tani do t'lujem me një furç. Po, e lujem pak brënda. Mund të lujem, ja, ku e të mi këtu, lujem tavën. Me gjithë kjo edhe mund mos të lujet, po. Ne do t'bëjmë procesin si që bëjnë ambisat, sepse ka dhe diçka tjetër veç gjalpit, o? Ja, masën e kemi shumë mirë. Do dhe kjo kohën e vetë për t'u pjekur. Ka tjetër. Dhe pak pare. Në regull. Pasi e kemi luen me gjallë tavën, e luen mirë, duhet a luen mirë. Atere, do t'a spërkasim tavën me sheqerë. E kemi bërë tortat të ndryshme, ku kemi karamelizuar, si tu ashtë pjesën e sheqerit, ku e lam. Tani, këtë tava, këtu jemi besojë. Pa oja duket. Të këtë tava, tani, do të pudrosim me sheqerin dhe kjo ndimon që pjesa që do të ndajmë, fetat që do të presim të kësaj mësire të quajmë me kunguj, të dalin letësisht. Pra sheqerin ndimon ka në këtë pjesë? Po, ndimon pra nuk ngjitet. Me gjithse po të meni këtë tavë, unë po ju të regoj procesin, po të meni këtë tavë e keni të sigur që ngjitja nuk është. Nuk është. Pasi duket si ku po piqet në flak guri. Po, ndoshta ato porcione dalin ashtu të prera fiksi që duan me falë sheqerit. Po, edhe kjo tavë e bën ato rol, por unë desha të tregoja procesin që kështu bëhet. Si pas traditës, i respektojmë të gjitha pikërisht mënyrat. Ja, atere masën e shikojmë, si e kemi të lidhur, shtojmë pak gjalp këtu
në këtë mas, për t'i dhënë edhe aromën. Sepse kjo ja jep shijen. E do gjalpin pa tjetër. Ka që e bëjnë dhe me vajë, me vajë u liri. Atere e hedhi masën, duke filluar, e bëm pak në mes, ashtë, ose mi s'kallë. Duke filluar nga mesi, edhe e hapi me kujdes. Pra ndërko që po zhjej mishin, dhe po bëjmë mishin e qingjit me nenexhik, jemi duke përgatitur, apo kemi përfunduar, si thuash, një tavë lakuriqin. E hapim, është një ëmbërësirë që nuk bëhet e trash shumë, e ka... Po, është me, relativisht e hollë. E hollë, po. Atër. E ka masa e qullë, të nuk e? Piqet, po. Mirë është ashtu dhe mirë kungullin. Unë nivelua, po jo. Po. Dhe si për, do të vendoset si pas zonjave, edhe nga pak gjalp, për t'i dhënë ato aromën e mirë, në këtë formë. Ja. Nuk e di moj zonja shkodrane, nëse e plotsova si duhet këtë gjë. Shpresojmë që po. Po, e mbaj me si përfaqe. Po, e mbaj ndot? Po. Shumë mirë. Ja. Tani? Vetëm duhet tani do presim që ta shijojmë, apo jo? Pa tjetër, ndërkohë do merremi me mishin, no? Pasi nuk kemi përfunduar ende. Po, i lëm dorezën. Do merrem me mishin, i heqim edhe këto. Edhe, ma di dhe mund të bëjmë një përsëritje. Po, pa tjetër. Të recetave që ne përgatitëm, a? Po, në regu. Ja, mund t'i lëmë kështu këto, s'ka problem. Kemi gati. Mirë, atëherë shojmë edhe mishin, që ka marrë një ngjyrë ndryshe, aroma është e mrekullueshme. O, ja dhe mielli e ka bërë atë të vetën, shikojni, lëngu është i lidhur. E lëmë dhe pak, dhe në pjatë, kjo hidhet shumë pak, sa për ta shijuar këtë gjë të mrekullueshme. Atëherë, do të themi, do të... Po, shumë mirë. Do bëjmë gati dhe... Pra, gati pjatat unë tani se... Po, do të bëjmë gati dhe nenexhikun, që e kemi të freskët. Ne bëjmë gati në një pjatë të vogël, e kemi këtu. Ashtu gjethe-gjethe, a? Po, gjethe-gjethe. Aroma është, edhe mishi qingjit. Pse mendon ti se kombinon kjo nenexhiku me mishin e qingjit? Po, mishi qingjit ka një aromë, në fakt që ka persona që vetëm për hir të aromës nuk e preferon. Po, ka dhe aromë edhe ushqehet me këto barishte. Pra janë të lidhura. Janë të lidhura. Ma dje qingji ha ato majat, kam përshtypjen, këto majat e njoma. Është një qik po, qingji, po është edhe keci që e bërë një që t'ilë, e kemi thënë. Ja, pra. Mirë. Unë nga njëherë këto kërcelet, kur janë të njoma, i lidhë dhe i vendosë në një anë të dengjeres, ato lënë aromën. Dhe eqin prapë. Dhe eqin prapë, po. Atere, kemi... Jemi gati duke përfunduar këtë pjatë, do ta provojmë dhe për kripën. Po. Është bërë shumë e mirë. E shishme, po. Shumë e shishme. Mund ta provosh? Ja. Mund ta provosh vërtej që është shumë e mirë. Ka një shije të veçantë, vetëm që do dhe pak kripë. Kjo prova në tenxhere është, po, të shijon. Shumë e mirë, e do dhe në qikripe për të shikon, shumë e shishme është. E pak piper të zi, pa tjetër, do t'ja hedhim. Tani që jemi gati në fund,
Po. Dhe... Po, piperi. E kemi këtu gati. Ja, piperin, po. Ne shtojmë dhe piperin e zi. Kjo i jep një shije të mrekullueshme. Shtojmë edhe kripën, si shtam. Edhe bëjmë gati për serviria. Do të presim edhe tavën që kemi përgatitur. Dhe në fund do të grim dhe nene xhikun. Ose mund ta lësh dhe me gjethe në pjatë, si të duash. Ja pak po e grim kështu. Edhe mund të lëmë edhe në një gjethe në pjatë. Kjo pjata këtu është e përshtatshme? Po, shumë e përshtatshme është. Mua po më pëlqen vërtet. Aroma e nenë xhikut në fakt aq i bën hundëve. Shumë e mirë është. Ja, pra shikon, kjo mbetet në atë lëngun e vetë. Në mënyrë që të mbetet dhe shija e qingjit. Po. Atëre, un mendoj që të bëjmë një edhe pak minuta. Përsëritje. Edhe pak minuta. Të këtyre recetave që ne përgatitëm. Po, sa të na mbaroi mishkët apo. Nuk mund të themi që këto janë recetat e Shkodrës, ë. Janë e shumë të tjera. Shumë të tjera. Un i shkëputa pak nga këto receta në mënyrë që mos të bëjmë përsëritje të krapit apo të testiçes, që ne i kemi në fakt i kemi përgatitur shumë të tjera me disa artistë që na kanë krijuar. Po, është vërtet. Një atmosferë shumë të këndshme. Për shembull, tavën e krapit na e ka bërë zonja Sabaeti. Sabaeti, po. Edhe e bëri me kaq finesë, me kaq bukurim, me terezim. Kurse të spicën e bërë zonja me faret e laze. Po. Dhe na ka shumë vërtet. I këndoj të spicën. Me faret i këndoj, i këndoj, ashtu është vërtet. Mirë, atëherë ç'kemi bërë sot zonja tefta? Atëherë kemi kaluar te mishi i qingjit me nene xhik, me qep të njoma. Fillimisht do të presim qepët siç janë kubike dhe i kalojmë në vaj ulliri, derisa ato të, si thua, të lënë ato aromën e vet, dhe pastaj shtojmë mishin. E kaudisim dhe mishin, jo që të marrin ngjyrë të kuqe, por sa të marrë atë shijen e qepëve që kemi hedhur. Kripën ja shtojmë dhe gjithashtu do të shtojmë atje edhe ujin për të zier mishi. Po. Nuk e kalojmë mishin, se mishi që një të shtë i njom, i freskët, dhe nuk e kalojmë për të hedhur sasit madhe ujit. Po. Pas si ka fillu, më falë, pas se të hedhim ujin për të zier mishi, kemi kaudisur dhe mishin me qepën dhe kemi hedhur mjellin. Kemi shtuar dhe mjell. Mjelli është në varsi një lugë e gjysëm, gjysëm lugë, në varsi të asit që ne do të bëjmë, edhe të personave. Pasi kemi kaluar dhe mjellin pak shumë, me kujdes kemi shtuar dhe lëngun, ujin, të cilin e trazojmë shumë mirë në mënyrë që mjellin mos të na mbetet në tenxhere. Dhe pas kësaj e kemi lënë të zihej, kripën sigurisht, e kemi lënë të zihej dhe në gjysëm zierje ne do të shtojmë salcën. Apo nërdenin që thotë Shkodra. Pak? Pak fare. Që mos ngjyroset me kuqe ajo. Jo, nuk është e kuqe. Mos ngjyroset. Ajo është vetëm për, si thotë Shkodrani, për lezet. Për lezet. Për lezet. Mirë, e kemi bërë këtë gati, kemi shtuar dhe pak fare nga dhjozma për të na lënë atë aromën, por kemi lënë edhe për të shtuar në pjatë gjethe të dhjozmës. Nga kjo pjatë kemi kaluar në një pjatë tjetër që mund të quhet edhe ëmbërsirë, me kunguj jeshil, të cilat më parë qëroheshin, gryheshin në këtë formë. Neve sot i bëjmë, sepse kemi mësuar shumë që kungulli duhet bërë i gjithë, apo jo? Po, edhe pjesa i gjithë. Në qofë se ju kujtohet, i kemi pas kruajtu në këtë formë, pra jo të qëruara, po i kemi pas bërë kështu. E mba një mëndë? Po. Ja, i kemi pas bërë kështu në këtë formë, nuk është e nevojshme që t'hiqe dhe kjo. Pasi në tërsi lëkura i shtonë, si tuash edhe vlerat. Nuk është fare kungulli kungull, si që kemi shpreur. Jo, e kemi thënë, ka vlerat e veta. Kështë kungulli kungull. Atere e grim këtë në rendën e madhe, e lëm atë të kulloj, e shtryllim mirë, e hedhim në enën ku do të bëjmë përgatitjen e brumit, e masës kësaj loj ëmbërsire, shtojmë pak kripë,
shtojmë atje 4 lukshe që janë në 1 kg kunguj, shtojmë miellin, aq sa do shtojmë qumësht, për shembull, 150 ml qumësht, mund të shtojmë natë e enë atë sasi me miell. Shtojmë edhe 3 kokra vezë, të cilat i rrahim më parë. Edhe bëjmë përzierjen. E ndjekim pa dhe recetën, sepse nuk e kemi, nuk e kemi parë. E ndjekim dhe recetën, po patjetër. Lakuriçit që është në furrë dhe anvisat kanë mundësi që t'i shkruajnë të gjithë përbërësit. Ja, të gjithë përbërësit janë aty të shkruar. Kungujt, jeshil, vezët, sheqer, gjalp, qumësht, krip, mjell. Si e kemi gjendjen? Ti hedhim një sy furrës një herë? Do të na duhesh, jo, po do kjo, të paktën 25-30 minuta i do. Pa tjetër, pa tjetër i do në temperaturën 180 grad. Po mirë, neve servirim një herë mishin. Ajo kryon një cip, dhe pastaj e merë të cipën e gati-gati të kuqe. Po po e hapëm furën e kështu, nuk do ta arrim dot atë pjekje apo jo. Atëherë servirim mishin dhe pastaj nxjerrim tavën. Po. Në atë gjendje që është për ta treguar për anvisat tona. Po, patjetër. E rëndësishme është përgatitja e tavës. Mirë. I heqim dhe këto. Tani pjatën e kemi këtu. E kemi një qik pjatën të madhe. Në fakt, jo serviret pak si tu ashtë si sasi, po kujdes më zdigjeshi. Por do të hedhim pak që ta shohim. Që ta shohim këtë gjë. O, si është bërë kjo, e mrekullueshme. Imaginoni kur thotë zonja Tefta kështu, o, si është bërë kjo. Jo, vërtet, është vërtet kjo. Se sa ta hap oreksin, përveç faktit që mund ta kesh hapur oreksin. Është shumë vërtet kjo që them unë. Por ne kemi punë pak më vonë. Jo tani. Tani. Kujdes dorën zonja Tefta se nuk i kemë ambient duart. Po. Ja e vëm këtu. Unë do të doja ta rregulloja si duhet atë. Mirë, ja rregullojmë, pastaj e vëm aty te copa e kuqe. Që të ketë pamjen e duhur. Të duket më bukur. Po sigurisht të duket e më mirë. Gjithashtu dhe këto gjethet e nene gjikut. Që i kemi lënë vetë për në fund. Ja pra. Se kur e do që ta bësh shpejt, nuk e bëndot. Ja të bje dhe gjethet nga dora, madje, nuk ka problem. Po, pikërisht, s'ka. Është më mirë kur bje ashtu, se sa kur do ta vendosish vetë. Ja. Kjo është pjata. E vëm atje zonja Tefta. Dhe tani e qingjit me nene xhikun. Po. Tani ne të Atyre, jemi në limit të kohës, shohim dhe tavën. Po. E nxjerrim zonja Tefta. Po. Atyre unë e pastroj këtë vendin këtu shpejt e shpejt. Po, e vendosim atje shumë. Dhe e vëm këtu. E vendosim. Ja ku i kemi dhe dorezat. Me kujdes të kapi në distancë. Ajo, e vërtet, është kur do t'i bësh më shpejt gjëra të qeqesh. E, po se ashtu është. A, ashtu, bravo. A, ja. A, dhe ju boftë të mirë, ju boftë të mirë. Na erdi shumë, vërtet, shumë mirë që vajtëm të shkodur, sot. Atër, zonja Tefta, se tua, përshëndetemi me të gjithë, sigurisht që resetat të tira na presin në rezet djeli. Na presin dhe nuk duhet t'i harojmë, duhet të qëndrojmë në traditën tonë. Përshëndetje nga kuzhina jonë këtu në rezet djeli, shpresoj të keni shijuar recetat e sotme.